Nisma me fundit e qeverisë Rama ka të bëjë me legalizimin e kanabisit, një qëndrim që është motivuar me qëllimet mjekësore, por që kanë nxitur reagime të ndryshme. Të pyetur për Adrianet, shumica e qytetarëve kanë shprehur mosdakordsinë e tyre, duke lidhur me dëmin që do të sillte përdorimi në masë i lëndëve narkotike për të rinjtë. Jeni pro apo kundër legalizimit të kanabisit? Për zotin frikë është, për tritë, për letë ashtu, në rezohet, për është frikë. Frikë pëse? Për frikë se pirin ia. Ju më ndoni që nëse legalizohet, do shtohet numri përdoruesve? Po partë, si do menaxhoj shteti? Si do të bëj, si do e menaxhoj, si do e veproj? Ajo është frika. Po me i kundër janë, se pa drogë fare janë shkalluar, jo, me drogë. Po ju? Jo. Unë nuk jam dakord për drogë. Po pse? Jo, i motër ato, pa ato hiqa po bojnë, po me ko, me ato. Ma shumë po vratë. Sa të muni ndërpritne. Po. Se unë kam qenë gjithë jetë kundër drogës dhe kundër jam. Në dëmë të kujtë do t'ishtë më shumë? Në të rrimit? E popullit, e fëmive tanë që rritën brezë mas brezë dhe shkojnë atë. Pa vritën, pa pritën s'pa dinë. Sa ta marri fshirë rëzitim, më mirë ta marri në sheshë. Se pa pinë në rrugëve, qilimin, pa së murën. Se ju më ndoni që aktualisht përdoret? Po përdoret, me si dhe dhe kalamajt 15 vjetë që përdoret. Kundra, vetëm për të rinjtë që kanë marrë, që po marrin këshu drogë. Vetëm për këtë. Se për popullsin, ajo vënd punë është. Do më thënë, ashu, po ne nuk kemi atë kulturë o tinanë. Se bota jashme e ka shtetet, po ne o burrat qësë po bëhet në për këto vënde. Randaj. Kundra, vla, që përë? Po pëse? Po pëse, kanabi është e smunje, jo i latë që thot edhi, që do të them tjetër unë? Këtë do të më tonë të më shumë nëse lejoj legalizimi? Rinin, asë gjë tjetër, mu s'kam qam do më tonë se jam 65 vjetë, 60 vjetë, unë se pijatë e pa e pirin ia. Kemi pa njërës të shkatrun fare nga i kanabisi, nuk kemi ne për ato. Si ishë për në kanali, si ishë ajo që të bëtë? Të lejohet, të lejohet për dorimi, jeni ju pro apo kundër? Të mjëllë una? E të banjë që klek una, po qeshu po, pa shurë që të marja rama lek jo. Ne do të procedojmë ashtu si që shprehën qytetarët, do të legalizojmë kanabisin për përdorim mjekësor, ka deklaruar së fundmi Kryeministri Rama. Ndërko, në konferencën e së shtunës, pas përfundimit të Kongresit të Partisë Socialiste, kreu i qeverisë u shpreh se kanabisi do të legalizohet edhe për përdorim vetjak nëse duan qytetarët.